Kusë ndëruar, mirë mbrëma, mirë se rëdhët në emisionin e rritë që lajës. Sot e kemi përgjithë në temë shumë interesante, është tema e shëndetit mendor. Me tëftuarën ton, Sheikh Bahtiri, do të diskutojmë për të kalimin e kategorive të psikologjisë tradicionale, spektrin e qërgullimeve të reja, dhe do flasim për psikologjin transdiagnostike. Gjithsesht, për më tepër, do flasim për fenotipimin digital, biometrikët, e për më tepër do flasim edhe për ndikimin e teknologjisë në zhvillimin e sektoreve të reja në fushën e studimeve psikologjisë, gjithashtu dhe rolin e saj në manifestimin e ushtrimit të një pushteti edhe më të rënd drejt trupave dhe personaliteteve tona. Për më tepër, juftoj që na ndiqni. Mirëmbrëma shikues të nderuar, ashtu siç u paralajmërova edhe më herët, me mua sonte në studio, në zyrën e Zbunkerit, është Sheikh Bahtiri. Sheikh, mirë se na erdhe. Faleminderit shumë për titullin. Fakt nuk e di, a ti dush më thonë mu mirë se erdhe, a unë ty du të më thonë mirë se erdhe? Nështë atë që të vetë dush më thonë ti, po vitin e kalim, kur u takum për erdhë, por unë të këmë thonë mirë se erdhe. Sheikh, para se me hynë temën të ndër, që ti qef shumë me folë, edhe është temë që unë jam pëthuj që totalisht ignorant, a ki mundësi pak për Zbunkerin me na folë, si ki fillu ka që moshtre, në fakt su më habita në atë moshtre të resh, ke qenë aktiviste, duket ma herët, dhe Zbunkerin sot është këto, dhe unë njoftohem me ty që ti pas ke qenë në Zbunkerin, po. Po. Zbunkeri si vjetë, po më duke të dhe diskutum një dit tjetër, është të imbush 8 vjetë. Që do më thonë para 8 vjetëve, para fërsisht, ka fillu si kur projekt. Unë e këmë që një prej personave të parë në qato fillimet e vita, edhe pse jo bashkë e kretë në fillim. Në qatë periudhë, kur ka qenë të diskutu, me fillu projekti i Zbunkerit, me themelius Agon Maliqin, ka qenë një periud shumë e mirë për media digitale, për media të reja. Të e pas parasysh që Kosovarët, Kosovan përgjithsi që ndrën shumë mirë me digitalizim dhe me qasjen në internet, si me thonë ka shkurti, ndoshta i qasaj kohë, Agoni me disa antarë tjerë që shumë civile të kulturës, kam vendos me njës një medium të ri që kam prezentu si alternativ taj medjave që kanë qenë atëherë. Me një program kryesë është fokusum për të dritat e njëriut edhe për shprejnë e lirë dhe Mendimin e lirë. Sa shumë. Mendimin e lirë të publikuar. Sëpse po thunë se shprejnë e lirë dhe mendimin e lirë ka një farë dalin. Të drejtë në shprejnë se ka se cili. Po të mendimit jo dhe gjithkush se jo dhe gjithkush din me mendu, dhe me thonë, pa për të shprej, bëse që më të shprej të cilja, apo jo? Ndështa për më shprej, për më shkrujt, ka qenë shumë e rëndësitë të Zbunkeri. Mesa një ka kalu pak edhe në video, e që tash përsupozoj u po pjesë shumë e rëndësishme e identitetit. Une jo bashku në fillim në projekt, edhe kom qenë të marrë me redaksin, që ajo që është, ta është një prej programeve kryesore halo të organizatës. E masa një vit ma vonë kom qenë drejtore, që po thullë drejtoria e por ekzekutive në atë kohë. Këna qenë një ekip pak ma i vogël, ka qenë organizata në fillesat e veta, dhe këna qenë tu eksploru që këpëdojna me bo me Zbunkerin, këpëdojna me shtri, këna pas qëllime dhe një program strategik këgja interesant. E prej që aty e kom pas një rukëte masa ndej që më ka përshi me blogën, sfera online që ka qenë me publikime. Mesa një patëm dojle dhe në teren, ku kena punu me trit në programin që sot një si True Active dhe vazhdojnë me egzistu edhe me qenë shumë aktiv. E pas taj një periud të shkurtër më ka dosh me u shkëput. Kom qenë në studime, më ndej kom pas prap rolje të ndryshme, ose kom bështet në redaksi prap, ose kom qenë në board, e qësaj here prap jo më kësi në boardin e Zbunkerin, bashkë me diso antore të ria shumë të mira. E po, atëhere mirë se ke arë, mirë se pas mi arë, dhe si dëranshme kjo ledjet ashtë. Mirë se po gjithëm. Po gjithëm. Okej, ti e një hullumtusis është më herët e praktikave dhe politikave të shëndetit mendorë. Po në disi e këmë pas problem, dhe shë nuk e di, kjo vjen nga kumulimet e mija të ledzimeve tjetë, kjo puna e shëndetit mendorë, disi nga njënë është në duket
së shpakeron, dhe që ka da të të shëndit, me nësin në nënkuptohet, apo me qenë i shëndet shumë menderisht. Ashtë, në cion, hajtë po e thjesojmë, ashtë një tokë fjash negativ apo pozitiv? Kjo është një term ose një tokë fjallë që po thuti me të cilin bjen me përnu në baza ditore, edhe është term shumë i zakonshëm, është fakt term standard në literaturë shkencore që e diskutohen shëndetin publik në përgjithësi. Për mos më kalume një hatë të thjesht të zimi, është diçka pozitive ose negative, ekzistojnë disa mënyra qyshe për kufizojnë shëndetin mendor. Në fakt, qyshe lecojnë shëndetin mendor për mënyrës qysh shkenstarët dhe studiust e ndryshëm e përdorin në studimet e vita, empirike edhe teorike. Është e vërtit që një prej kuptumeve kryesore të shëndetit mendor lidhët me simptoma edhe me smundje. Pra është një farmyre njëjtë ose sinonimisht, si kur me thonë, mungesa ose prezenca e simptomave të caktume e përcaktojnë shëndetin pozitiv ose negativ mendor të dikujt. Që një farmyre ndërlidhët me qita aspektin e prezencës ose mungesës së smundjeve. Që kështë një dimension qysh paraqitet. Një dimension tjetër është, ose i referohet kapaciteti që kanë individet me u përshtot në mjedisin e vetë. Ma di që kjo përshtotja i ka do implikime tjera, që ka do me thonë me u përshtot, që ka do me thonë me qenë dikush që e menaxhon ose është në gjendje me imbijetu sfidat që i ka në qatë e mjedisin e vetë, në rrethin, në shoqninë. Edhe një dimension tjetër, pak ma i ri, ka të bëj me qatë vetrregullimin. Në farmire baras peshime i përjetimeve pozitive edhe negative që i ka individin në baza ditore dhe në rutinën e përdeqme. Do më thonë që ajo aftësia mos me u mbizotru psika e dikujt, ose jeta mendore përjetimeve ekstreme ose intenzive pozitive edhe që aty në negative. Me sa kujtohet pak për i biologjisë, nëse si më ka be, është, okej, okay. Ne kemi një bindjet për gjithme se qëfar është shëndeti, dhe më thënë, shëndeti është një gjendje trupit, ku trupi është i aftë për dve pru, dhe më thënë, moment një ku si e i aftë për dve pru, atër jenë është tratlit, dhe mi si e i shëndetë që. Po, a mund të kryem një lloj komparacioni edhe me mendin këtë është këtë rast? A vlen kjo shëndeti mental apo mendor edhe me trupin, si që është qështja me trupin, biologjin e trupit? Në fakt, një prej kritikave kryesore për qëto nocionet e shëndetit mendor vjen për shkak se të kuptumit e shëndetit mendor është modelu te për shumë në mënyrën që kuptojna shëndetin biomjekësor. Është kjo ideja e deficiencës, ose ideja që një sëmundje, ose një grupi simptomash, e sulmojnë vetë organizmin, edhe i shkaktojnë, i bojnë keq, i bojnë dam, dhe i rinë atrofem, ose shkatrem, ose diçkat e tjilë. E që kjo model, ani pse ndo një hare mundet me pas, apliku shmëri në karakteristika ndryshme të shëndetit mendor, nuk është gjithmonë që kjo e vërteta. Ose praktika, shpesh harë ko elementet e shënditit mendor që thjesht nuk bëjnë në që të kalëpin e shënditit ose të kuptumit biomjekësor. Ka elementet psikologjike të cilat edhe në që ose përjetohen negativisht ose pozitivisht nuk përfundojnë të i bëtë vetë individit. Kështu që një prej kritika fërësore ka qenë që kjo pse ekzistantirë mishë shënditit mendor ka që shumë i modelium në këtë biomjekësor. E kjo nështë është për shkak se kërë ja këna njësë me folë me shëndet, për shëndet mendorë, si do mësë në fazët moderniste, kjo ka qenë si pasoj ose si nëzitje, si shtytje për i disiplinës e psikiatrisë cila është disiplinë mjekësore. Jam pak i pasigur për të ashtru këtë bitë me gjithat, po e bëj, më thënë, me që sot për shembol flasëm një shpesh, po të për depresionin. Është gjendje jo e mirë shëndetësore depresioni, apo është vetëm se një fjallë në cion pa përmbajtje. Ose, kur më thotë dikush jam depresion, vërtet më shkoj në Google edhe thamë, e pysë Google nëse që është me qenë depresive dhe cilat janë shenjat e depresionit. A i nëmëran disa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Po, themë ka njerë, po, a është kjo me të vërtet depresion? Thënë, a është kjo gjendje shëndetësore, pastaj?
Kjo është një prej pyetjeve që halo është prezente në psikologji dhe në studimet psikologjike, në fakt. Mënyra që është e kena definu depresionin deri tash është e qëndrueshme edhe ai përket përvojave reale subjektive të njerëzve. Deri tash mund të thonë që paradigma dominuese kallëzojnë që mënyra që është e kena klasifiku depresionin, me që ato sidomas në që se i referohemi diagnozës klasike depresioni madhor, që ato nën simptomat e vita kyqe, është diçka e cila po del që mundet me, në fakt është sfidu edhe empirikisht edhe teorikisht. Që ato nën simptomat që e definojnë depresionin, nuk janë gjithmonë prezente të krejt, nga një herë edhe mënyra që është bëhet diagnostikimi mundet me qenë me të nëntat, mundet me qenë me tri, mundet me qenë me ma pak, mundet me qenë në përputhje edhe me simptoma tjera, të ashtu qytura simptoma tjera, të gjendjeve tjera e kështu me radhë. Për shembull, një studim i fundit, Jelko Fridit, e këqyrë që mbi, si më thani, mosër mbi 3.000 njerës të cilit kanë qenë të diagnostikum me depresion madhor, që ose e këqyrin profilin e të në simptomatik, dojlim dikun me 1.000 profilit të ndryshme, të më thonë, 1.000 mënyra të ndryshme për me post depresion. Të shpëra me nejë, në që se e aplikojna që kuptum të një smundje që është ma klasike, shambull dhe reprezentate vishati modelit që kem të diskutu biomeksor. Shambull, 1.000 mënyra me post diabetin. Që kjo është pak të i thjeshtë të zëmpo vishë për me ilustru? Më thonë, ti pëthua që nëse, po shpremi kushtemi është njërë kushtore, psikologjia tradicionale, po gjithë tradicionale, zdiagozoj të atëhem kështu, dhe më sot ka operuar për me disa kategorive fikse, si që mund tjetan këtë depresioni, që gëllim i bipolarit, tjere, tjere. A po thua që nuk mund të gjithë ti përshtaten këti kalëpizimi kategorial të këtyre që sa po i përmenda, edhe bazat empirike apo i sfidojnë këto kategori tradicionale? Në fakt, po, që kjo është drejtimi ose trendit e cilin jemi të e marë, fakt është duke u marë tash në fushën e psikologjisë, arsyeja pse kena përfundu me kategori fikse ose me klasifikime fikse, është përshkak se për momentin janë dy instrumente kryesore që e diktojnë mënyrën që kuptojna shëndetin mendor edhe çrregullimet e shëndetit mendor, të ashtu quajtura. Njëri prej tyre është manuali statistiko-diagnostik ose diagnostika statistikor, i cili tash është në edicionin e vet të 5, edhe tjetri është klasifikimi ndërkombëtar i çrregullimeve, çaj që ju aplikohet edhe smundjeve tjera. Për shembull, në DSM, çajo manuali, normalisht të qenë instrument i kryun për i profesionistëve të ndryshëm, shëndësor të përshi, psikiatër, psikolog, etë tje. Për i versionit për të vetin, që ka pas para në shikullin e kalium, të i reqta është i pesti, çrregullimet që janë të prezentu me aty, jënë pesfishu. Të më thonë, ja kena njës me 100, qëto që kena 500 e diçka, e kjo është të vazhdu, do më thonë, me uri për tri, për shkak se një farë njëre programet shkencore vazhdojnë me prodhu të në kohën një uri, ose informatat e reja mbi mënyrën që shna i kuptojna që regullimet. Për shambull, qka ka qenë e një fundë si që regullim tri edicione ma herët, qëta është nuk është ma. Të pak të një jonë qatë kategorizim. Ta është në një formë që mundet më konsideru si progresive, do më thonë janë ato shku të marrë informatat reja dhe të e revizionu dijen tonë varsësht prej që është të bo progres hullumtimi. Ta është ose këthemi të qajo përvoja personale, dikush cili është identifiku, ose cila është identifiku me një që regullim caktum para 10 vjetëve, që tashma nuk e ka që ato në qitë librin ose instrumentin kryesor që përdorin profesionistët. E që kjo me sa ne i diktojnë edhe mënyra që është ndërtohen që ato protokollet e trajtimit, që është klinicisti ose psikoterapisti ndërvepran me një person që ose egziston ose jo në tipologji që ajo që regullim që dikur ka mujtë me qenë edhe që tashma kështë ma. Problemet me kategorizim, jon, ose me klasifikim, të sëmundjës, në fakt e shpjegojnë këgja shumë arsyen pëse shëndetit mendore ka modelu që të shëndetit biomjekësor, që është kjo qasja biologike, është kjo taksonomia, e vëzhga natyren që është të qysho është, ose tiparet e veçantat të që përdi dukurive natyrore, edhe masane i grupan vërstisht prej që kanë të përbashkët.
që kjo ka ndodhë edhe me qërgullime mendore, ose të paktën është tentu me ndodhë që kjo. Po mesa ne është po që shumica që aty në profileve simptomatike, që ato të përbashtat që i ka se cila kategori, ose së mundje me zveti, nuk janë qatë shumë të përbashta, jo ma shumë kanë përbashta njëna me tjetërën, së sa që mujnë me qëndru vetë të ndome. Për shumë, ma shumë njerës diagnostikohen nëse njëtën kohë edhe me depresion edhe me angst, së sa që diagnostikohen ndomas. Që përta e përshtypjen që norma nuk janë qëto kategorite dhe klasifikimet specifike, po është që kjo... Shtrirja horizontale, qajo, multidimensionaliteti, ose shfaqja e një këshme komorbiditeti për me përdor një tarë mjekësor, i simptomave ose shprijive të ndryshme të gjendjeve. Që kjo është një prej problemeve. Problemin tjetër është edhe qaj me simptomen që ju naljëm pak ma heret, o me thonë, ka njëra shumë të për me shprijni të ashtu që ju gjendje ose qëgullim. Me doru në përmenda rastin e depresioni qajo me nimi profilje, po për shambull në që ose aplikojnë aqë ato atë e përmende qëgullimin e stresit post-traumatik, për shkak se ka shumë a shumë simptoma edhe shumë a shumë variacion, kishtë mujtë me përfundu deri në qindra mira profilje të ndryshme. Për shregullim post-traumatik. Për shkak se edhe aplikojnë logikën e permutacionit, i kishë shkaj simptoma, edhe masani sa herë mund më kombinu se cila me njëna tjetërën, edhe me një numër të hatashëm, për shkak se, në fakt edhe është një simptom, për në përdorë prapë që të gju, që nga kalzojnë që nuk jena në një fazë shumë të mirë të kuptumit të që të në gjendive që i njojmë si qregullime, e për që të arsye dhe programet shkencore më rapa të në jonë haljoa këtë gja intenzive, haljoa në të bledhë dhona empirike. Me gjithat edhe këtu kisha dash në daljem edhe pak, po mund t'i kthejmë i këti probleme edhe njerë, vetëm se një ditë pash për shemë, ose i shofë me shpesh indeksin e lumturisë më botë. Pa. Edhe e parë se Kosova qenë ka ndër vendet qytetet më të lumë të rënë Balkan. Imponimi që nga bëhet me numrat, a mund të matët shëndeti me ndorë, me numrat, sa ti po flitë që për kombinatorika, dhe më thënë, shumë fishohet, nëse i shtohet. Dhe më thënë, qërregullimi me ndorë që është psikik, hajtë po thëmë shpirtnorë, po përdojnë të pak më metafizik, a mund të reduktuat matematikë, aritmetikë në këtë rast? Nuk e di, a mujna me përtorë termin reduktohet, por a mund të me u kuptu për mes matematikës. Fix. Që kjo është gjendja dominante në shkencë për momentin, sidomos në shëndetin mendor, shumica e studimeve kanë qasjen kuantitative, që do me thonë mblidhin tona numerike, mënyra që e bojnë to është të i instrumentalizu që të gjendjet shpirtërora se psikike. Do me thonë të pësë një instrument që e mojtë depresionin, i ka mundet mi pas 10 ose 12 pytje që e këshyren cilat prej simptomave të supozume të depresionit i kite, i numerizojnë që ato prej 1 deri në 5, prej 1 deri në 7, edhe në fundin cirë një rezultat, një si me qenë barazim, ekuacion, dhe më fund del x-i është i barabart me kaq. Qështu diçka do këtë instrumentalizimi ose matja e qregullimeve dhe pisa në kontekst klinik, kjo është te i thjeshtë zemë, të me thonë, ka proceset e tjera që dojlen edhe për te kuantitativës. Në rastin e studimeve epidemiologike, atare qasja është pëthuj se gjithmonë kuantitative, përshkak se jemi të studiu populatën e gjerë, mostrat janë shumë të mdoja, është e përështir me bëha studimet e cilat përdorin qasje tjera, cilësore, edhe pse edhe ta shqo se përdorim edhe tekstin, për shambull që ka poston njerëzit në media sociale, analizën e të në prap se prap e bojna në mënyrë të kuantifikume, statistikore. E pyetja më ndej mbetet, dhe zim vazhdojnë me qena, a mëj me reprezentu qëndit mendore ose vështirësit e shëndetit mendore të përdor statistika edhe qasje kuantitative. Kjo është një pyetje po menoj epistemologjike, në ashtë dikush mundet me thonë njëra ma e mirë është mi kombinu qasjet, edhe me mundu mi gjithë të përbashtat ose me sintetizu informacionin të dyjave, po diri tash qasja dominante në psikologi dhe në shëndet publik është statistikore, edhe modelet jënë të shkutu u përmirësu, edhe në fakt drejtimet e arsimit dhe studimit në psikologjion të dominume prej lëndëve ose kurseve që e trajtojnë statistikën edhe matematikën. Ti fole pak për tekanimin e kategorive, klasifikimeve tradicionale.
mbi çfarë baze ne e bëjmë këtë te kalim? Ku mbështetemi? Po, do me tonë problematika që i përmanda pak ma herë, sidomos me TSM-in, po edhe me çfarë dolloj tjetër klasifikimi të gjendjeve psikoemocionale si sëmundje. Çto janë problemet e cilat janë tu diskutua dhe janë pjesë të diskursit publik në psikologji që një koshëm të gjatë, do me thonë studiuset shkenstarët janë të vedishëm. Edhe ka pas reagime ndaj pa më e para sërpse DSM-i vazhdan edhe edicionet e veta vazhdojnë me dalë, prapse prap ka reagime dhe programe të reja të studimit që e sfidojnë që ato. Një apritë në është ashtu qujtuna, që kjo valja e tretë në psikologji, që i përshin qasje transdiagnostike, që janë programe të hulumtimit, që i gjena kryesisht në Evropë Qendrore, Amerikë, Kanadë, deri dikon, të cilat e kanë për qëllim ose synimi i tyre është me te kalu që të ndarjen taksonomike ose klasifikimin e simptomatologjisë në për sëmundje dhe në për çdo kategori të fikse, të cilat nuk po arrin me map, me hartëzu përvojën subjektive të njerëzve. Disa përmërin qaset, edhe qaset transdiagnostike dalon janë apre tjetërës, disa janë pak ma të buta, disa janë pak ma radikale, po që ajo që, që e bën të përbashkët për to, është që kjo të kuptumi të shëndetit mendor si një spektër, si një hapsir multidimensionale, në të cilën në vend se me ndo njerëzit në grupe, në kategori ose në përqindje, për shembull 10% e popullatës është e prirën për me pas çrregullimet ankthit, është një i kuptuar që mekanizmat ose procese të cilat mund me e qu dikon me përjetu ankth intens, janë të pranishme të krejt popullata, po që shpërndarja ose shansat për me ndodhë ose mënyra që që zhvillohen në proceset, mesa një ka variacion në popullat, i cili variacion është i ndërlidhë në mandej me variabla tjera të shumëta, që kanë të bëjnë me komunitetin, kanë të bëjnë me mënyrën që e rritë, me kulturën që i përfaktojnë ulerat ku ti e aktiv. Për shembull, shumë bukur, vazhdo të lutem. Kulturën, po, vazhdo. Disa prej qëtune proceseve janë përbashta në shumë prej qëtune të çrregullimet që përmendëm më herët. Për shembull, kognicionet negative përsëritse, repetitive negative thinking ose cognitions, është një mekanizëm që sipas qasjes transdiagnostike, hipotetizohet që është i pranishëm të edhe të shfaqja e përvojës depresionit, edhe të përvoja e ankthit, edhe të llojet të ndryshme të kategorive të ankthit. Do me thonë, është një mekanizëm i përbashkët, e nashta që kjo është arsyeja pse çdo sahne kur po ndodhin bashk, që ajo komorbiditetin. Kështu që në vend se me u marrë me që shtresën e fundit klasifikuese, çështja transdiagnostike përshëndruhet më shumë në proceset, të cilat si të tila, edhe njën të prirura dhe mund me ndohë të populata e gjerë, të shëqnia, për që mesa një ka faktor të ndryshëm, është një konglomerat i faktorve që mundet me indzit të dikush ma shumë se sot të dikush tjetër. Edhe logika e qasjeve transdiagnostike është me intervenu mesa një të qëto proceset e ju të simptomat. Thë një me u marrë me simptomat tipike të identifikume të najnjënës gjendje. Edhe sot, kur po fletë për këtë qasjen transdiagnostike, sa është universale kjo? Se të ti këto mekanizma paraversisht përcaktojnë një lloj universaliteti se të gjithë vrehen këto. A ndikon kjo kultura lokale, le temi në shprishen që kulibrimin e këti mekanizmi? Kjo është pyetje shumë e rëndësi edhe në qenë prap krejt mbrapat e që shë definojnë ashtë ndetit mendor edhe në vend se nashta me definu si shëndet mendore e këshim qyrë ma shumë si jetë mendore, si që ajo jeta psikike ose psika, që shka që në tërmi kështu filestar i disiplinës atarem. Është e vërtet që do prej gjitjeve kryesore të Freudit vim prej studimeve të ti klinike, mostrat e cilave ka qenë që shu te për shumë ngushtë e definume, e zakonisht kanë qenë gro, kanë qenë të shqisës e mesme, përgjese vjenize, që e reprezentojnë një kulturë ose një grupë variabla shumë specifike për qatë kohë dhe për qatë kulturë. Po flasmi për një qytetërim që ka tejkalu disa faza, fazën le të themi feudaliste, industrializimi, kapitalizimi etj. Edhe për një shoqëni le të themi si hajde ku tash më hap India që ka mbet ose është
në një trajektorit tjetër të zhvillimit qytetërimor. Definitivisht, veç për me vazhdo qatë linjë të mendimit, do me thonë që problem për këndër fakti që është identifiku qatë hare edhe është sulmusi i tilë, vazhdan me qeni praneshëm në studimet tash shkencore, të cilat, ironikisht, shumica për tënë, sidomos ato që nuk janë klinike, për që synojnë pikërisht që ta që për referomi si popullat e gjerë, mostrën e kanë student, edhe shumica e studimeve janë perëndimore, për shkak se universitetet perëndimore në kuptimin e prapë shëbo Evropë qëndrore veriore kanë ma shumë fonde edhe kanë ma shumë politika progresive sa i përket hulumtimet shkencor. E shumë për i gjetjeve përfundojnë të dojlë për i qëtën e grupeve, të cilat na përfundojnë atu i apliku ose të tentu me i apliku masani edhe në rajone tjera geografike edhe në kultura tjera që jënë të ndërlidhuna me qato rajone. Për shtetë pytje, mendoj që ne hynë shumë në punë studimet edhe shkrimet e antropologëve mjekësorë edhe etnografëve po ashtu, të cilet e kanë vëzhgu që shprehin që të në gjendjeve psikoemocionale, për shambull për marim depresionin si një apri aty në matë praneshmeve në bisedë publike, edhe është fakt që mënyra qysh shprehet, e mënyra qysh pranohet, edhe qysh trajtohet edhe interpretohet, dallon prej kulturës në kulturë. Po që kjo nuk është dhe përfundim e shtu fusha e me ekspertizës, për me mujtë me thanë në cilën kulturë përfundan qysh. Sepse dhe që aty ekziston një tendencë me stereotipizu edhe me përdor kuptime shumë ma bazike me qysh një kulturë është e prirur me trajtu një të regullim. Për shambull, është kjo ndarja e kulturave komunitare me ato individualistike. Po nuk është qaq thjesht e kuptushme qysh nuk aplikohet një simptomat e një sregullimi prej një kulturë në kulturën tjetër. Ka specifika tjera që janë ideografike për qatë ku janë zhvillu edhe për qëta shtuja meritojnë qatë lecem specifik. Ti këthemi pak aspektit individuales. Individi, futi fundit, e vërtet është me individi, nuk është me masët, dhe ati kur po flet në koncepte kolektive, kështu që unë po e tjerëzoj taj si e vëllhejtës emisioni. Kur s'kemi disponim të mirë, ose po e shumë, se po dojmë në uprish disponimi, ose gjendja, dhe temi e qëgullimi, ashtë të që ujtë në që përthu qëgullime, marëm një liber të mirë, një film, shumë kinema, bëjmë diçka i paraprim gjendjes. Kore të fundit kanë dalë edhe aplikacione në telefon, ku tregojnë edhe për gjendjen tënde. Dhe disi, po shkojmë të shta mënyrë gjithë zyrtare drejt, paka shumë parashikim, në base kjo parashikim mund tjetë një loj imponim i ri, se nuk përëm sigur se në drejtë shkaj për të shkojmë, po a ka mekanizma parashikimi po dhe prirje individuale drejtë gjendjeve të padëshirushme shpirtënore, psikike, psikologjike. Për ndryshe, në fakt edhe një pytje e tjile për cilë qatë logikën e shëntitit biologjik edhe mjekësor, është kjo idea e indikatorve ose të reguzve që na paralajmërojnë që ka më shfaq njëna prej smundjeve ose të regullimeve. Për ndryshë është ajo termi biomarkers ose biomarkerët që e karakterizojnë shpërfaqen e një smundje. është fakt, ose dihet e riqëtash, që asë njëna prej gjendjeve psikologjike që klasifikohen si sëmundje, nuk e ka një biomarker unik. Për shembull, nëse për diabetin mujna me thonë që është rezistenca insulinës, që ajo që është tregusi kryesor, një diçka të cilë nuk mujna me thonë për gjendjet psikoemocionale, dhe kjo është për shkak se ose kanë shumë të përbashkëta, ose shumë prej tyre na çojnë te i njëjti sen. Pra nuk ekziston që kjo lidhja unike, shkak pasojë, qysh e gjejmë atë te çkjo. Po sa i përket, kjo në fakt nuk i kanë dalë hulumtues edhe që po thotë zhvilluesit e aplikacioneve me kërku mënyra për me parashiku gjendjen psikoemocionale e për me i lidh ato me çdo konceptet e depresionit edhe të ankthit. Kjo është një praktikë e fundit për shembull që vrem një prej trendeve kryesore në hulumtim fenotipimi digital ose digital phenotyping që përdor pajisjet personale ose të personalizume për me kriju një profil psikoemocional të njerëzve. Është një farë mënyrë që kjo digitalizimi subjektives që mundet me ndodhë për mes
persona orave të menqura që e përcjellin, persona ciklin e gjumit, ciklin cirkadian. Ka aplikacione që e mosin mënyrën që të aplikon vëmendjen në ekran, pra sa shpejt edhe ku përshëndrosh ma shumë. Në elemente negative, elemente pozitive, këtë shtojnë të rëndësishme për, ose pak të në konsiderohen të rëndësishme për me parashiku ma di gjendje të më vëndshme negative ose pozitive emocionale. Kështu që ekzistojnë që kjo tendenca me e digitalizu që të përvojën subjektive dhe me përdor ato si parashikus të gjendjeve të ndryshme që në fakt e qatë edhe personin në që të ulsen e pilotin, për me mujtë me e pas një farë kontrolin bi gjendje në vetë që ajo që e thati, për shambull, e mërë një liber për me në parandalu. Që jona këtan, për shambull, të qaj dimensioni i parë ishë ditit mentor, në fakti të rejtë që e përmenda që është qajo vetë regullimi, bara speshimi i elementeve. Për që ta, është du bëmë një mënyrë që është komplet e re dhe komplet ndryshe, digitale, e për të cilën ka po ashtu kritik mbi çka është duke u mbështetë dhe çka është në fakt duke ofru edhe normalisht që në bërë mi shtru do pytje e kryesore kujtë kush është të përfitu ma shumë edhe kujtë është të i shërby ma shumë. Për shumë që ajo qasje. Për shambull, një pjesë të studimeve po nga kalzojnë që kjo ose përdorimi qasjeve digitale nuk është që është të ofru diqka ma shumë se sa qka kena deri qëtash, është tjesht alternativ teknologjike që nështë në kuptimin socioekonomik është ma e levërdisshme për shkak se është të e largu personin prej klinikës, është të largu prej shpenzimeve mjekësore, sidomos në vende ku shpenzimet mjekësore nuk janë për shembull të shtetëzume, nuk ka sigurim e tjera e tjera. Kështu kalon që dimensionin e eficiencës, do të thonë, është mënyrë për me u vetë menaxhu, edhe në çështë mënyre i zvoglon kostot ose barrën e trajtimit ose menaxhimit që mundet me pas në sistem publik shëndetësor. Qaj është një prej pikvështrimeve, një sen tjetër është që në që se kalot ose që shpëshijet të trendi është të kalu në fenotipim digital dhe përdorem të digitalit si mënyrë për me konceptu, për me menagju, për me trajtu individin psikologjek. Atare dhe që aty e kena rezikun e pabarazive për shkak se jo krejt njerëzit kanë qasje dhe kanë literacy, kanë aftësi ose kapacitet me i përdorë qëto format të teknologjisë, nështë edhe nuk dojnë me ndërvepru me to. Shena tu kriju pabarazi, ose të pak të në parashikon që muj me kriju pabarazi në që të shtris të rej ku përzhvillohet të kuptumit e shëndetit mendor. Për shembull, një prej papers ose hulumtimeve që më rami lecu mas fundi, ke qysh do prej grupeve shoqënore të cilat kanë më shumë të nevojë për mbështetje psikoemocionale, janë persona që janë të migruar dhe kanë të paqartë çat përkatësinë aty në shtetërore, refugjatët ose personat në migrim, të cilët zakonisht nuk kanë qasje stabile në sene në teknologji digitale. Kështu që ata në farë mënyre vazhdojnë, ata dhe ato vazhdojnë me qenë të përjashtumë prej qëti sistemi ose prej qësoj qase, në qoftë se që kjo është drejtimi që është duhet marrë, që është edhe po doke. Na, kemi arritë mëse në fund të një misioni, po për ta përmbyllë ketë, po duhet një pytje, po pa që një hilis, të me thanë, po mundohem, po ta bëjmë një, si me thonë, një loj komparacioni, po të njëjtë në kohë, dhe një breng të kahmashme që kanë shkrirë dhe filozofët. Gjërsa po flisnim për kategorit tradicionale, gjë që është klasifikuar më vonë si çështje biopolitikës, ku shteti po shteti ndërton institucione ndëshkimore, shëndetësore, si dështu pa i vetë reguluse, e tjerë, që ne t'jemi dobishëm për të prodhu edhe për të mbaj gjallë gjithë kjo nomenklaturë. Tash, ne po transcendojmë në një fazë tjetër të këti, për të mëndon përmes, si që përmendet të fenotipimit digital, biomarkerave, teknologjia, këto, unë e mendoj njerë se këto po i rëzojnë të tjetra, po më duket mua se këto do e avancojnë edhe do të na drejtojnë edhe do të bëjnë pjesë edhe më të nështuar dhe subordinuar të një pushtetit tjetër të caktuar. A me ndonë se teknologjia, këtë rast të biomarkera dhe fenotipimi, edhe psikologjia që përmende transdiagnostike, është një fazë më avancuar subordinimit, apo është një fazë
rebelimin ndaj kësaj tradicionales ku mund të lëkunden edhe këto tentakulat e pushtetit. Pushtetit e kanë fjalën si autoritet sindikim. Normalisht digitalja edhe teknologjia vazhdan me u kuptu edhe me u pa përmes perspektivës se pushtetit që ushtron mbi ata të cilët janë subjekti i saj. Na përmendëm pak më herët që digitalizimi i qësaj përvoje subjektive në nënkupton në fakt reprezentimin e qësaj përvoje subjektive si diçka digitale, krijimin e personave të reja, si më thoni, avatari digital të qësaj që ka është në fakt në të ndodhë në të vërtet. Rreziqet janë të shumta dhe vazhdojnë me qenë të tilla që kanë qenë me avancimet e tjera teknologjike, po qësoj rrë dhe për shembull aspektet për të rreth të cilave nuk mujmë pa diskutu, janë për shembull çka është ndodhur me të dhënat tona, në momentin që komplet përvoja subjektive edhe psikologjike kalon në ato digitale, atëherë ekziston një formë e re të qenit të ekspozum ose të cenum ndaj për shembull pushtetit, edhe në qofse kret përvoja të tona tash reprezentohen në qatë mënyrë, në të dhënat të cilat janë të qasshme pri njerëzve të ndryshëm, të dhënat të cilat komodifikohen, më thonë kanë tendencën me ushit, me u ble dhe me u përdorë mandej për qëllimet ndryshme politike që kanë qenë disa prej rastet në vitet e kalume. Atëherë, mujna me thonë që teknologjia definitivisht nuk është neutrale ndaj pushtetit, kur është fjala të shëndetit. Këtu kanë nisi nëmos pas pandemis, duket, kemi një loj, po them ashtu një zhvillim të vrullshëm, më thonë, këti konteksti. Definitivisht të shëndetit me dorë, pa dyshim që po, përshka këse ka qenë edhe që kjo faza e psikologizimit të pandemisë COVID-19, ku ato disa prej pasojave psikologjike që janë diskutu që vinë si rezultati i pandemisë, për shembull ankthi i rritur edhe depresioni i rritur, janë pasi epidemi ose pandemi në vete, për në fakt ndërlidhja aty ne ka qenë shumë e qartë me pandeminë ekzistuese dhe masat edhe ndryshimet e shumta që ka ndodhur. Po kjo nuk i ka ndalë plot sistemeve e nxit shumë a shumë që të prezencën digjitale, të trajtimit, të identifikimit, të klinicizimit digital të çrregullimeve ose gjendjeve të ndryshme psikoemocionale. Po që kjo çka ka ndodhur, domethënë, e ka zhvilluar, e ka marrë prej qytirofshit institucional, që është thot, për shembull, shëndeti publik, institucionet e shëndetit publik, edhe tash është e bërt në rrofshin digital ku shpërfaqen rreziqet e reja, ku siguria ose përdorimi i të dhënave ose reprezentimi i njerëzve përmes qatune të dhënave është një prej qatune rëziqeve kryesore që është mundet me u instrumentalizu prej pushtetit përdorimi që të ne teknikave për vetë menagjem, nëse mujna më qëtë vetë rëgjë. Shek, falemderit që shëson të meneve dhe uroj që të kemi prapë në emisionet tona nëse është e mundshme kjo, po, normalisht. Shumë falemderit për ftesën Latif dhe shpresoj që shihemi më shpesh në Spunker. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, jemi në fund të një emisioni tjetër të Çajnajës. Uroj që të keni kaluar mirë. Shihemi në javën e ardhshme. Natën e mirë dhe mirëmëngjes.